uate nuk janë dita. Jo, më së mbyta unë, së më na i thajnë mua të një, dita unë. Qi e ke fajnë? Në ushin nga qapja. Jo, se s'duket hiq qapja, që nga qapja i thot. Se pa. Sa ngrotu mba në e bluzë. Po ku e pash me, e kishte kokën këshu? Po mire, ma kush është i gjatë këtu? Po si vurarja me, në ropi se ka më një me në nëjë. E gjatësine, e të shoj tjetër. O, Kiris, a i është i gjatë, do të i ullu. Gjonë të këtër, do i këtë, të korë. Po këtë o këtë bëna jo, po. Me, apo dojë. Kur sa më? Unë këtë e bërë Agastine. Po. Ta e bërë Agastin dhe kur të shikoni, jo? Ja, vete takoj qikë atë. Takoj qikë. I nge drejtori. A, i takoj. Për i një t'jafë mirë këtu, pas bërë në gjithë. Për të si ndjesh. Pa pra. Angelina! Unë dhe, ku ka thë një shoku plevitit, në zërin t'i marrë njëzik në zërë, apo ja? Sa të shkojnë në gjyra o Klevis, mirë, po ti? Mirë. Asë një nuk mbahet, asatë. Ti ke kërshkojnë. Te pala ti, jotë Marsida. Mile. Me babi, se vlaj është veç, me nëse me nipë. A dhe të puqi pak, pak, pak. Jam vetë me babi. Me Milano ka përshtu të se do bëmë shumë. Ku dalje? Ja o dhe dhe, se ra. Asa Marsidi. Që ti përshë gjyra të jetës? Jo, jo, po pyt nga shpia mirë. Ta është vlaja veç, vlaja ka dalë veç, qykur u feju. Në gjithë ka rëkoa tani, dalin veç. Dalin, po. Po që do bëshë dhe bashkë? Po ti. E vetë një që jam i bashkëm. Ku për ti dalë? Ti a i shakë nga koka tani. E më si i erdi. Po qa i erdi, i erdi. Jo, jo, s'ishte. Se qështë jashtë lajë. Ja bëri sharë pa mojnë, se nga të shmëndë. Ti jetë unë një bitë dypë. Bo, ti po ti. E qa të fitosh? Ja e bërë. U liru. Mo ja bëri sharë pa mojnë. U liru, sa të vitjetë. Për para jush! Alfons! Nuk e thotë Albions, kjo pa Alfons. Janë gjitha unë vetë me thotë. Po ti janë gjithë, ti janë gjithë këto. Alfons Stila. Alfons Trigi. Alfons. O, Sulu. O, Alfons, do pjo pite salam pikant. Sulu. Lese u bë tani, është në përpunim e si për. Ma tonë qëmë zë ikëm? Për qëke, unë kam jetën time. Ma tonë qëmë zë ikëm, dhe më për i totin. Kute vetëm? Për ikëm bje. Së bjo. Nuk bje a i që ka rënë, o vla. Do në, në tërmën më sushtun se do bje ajo që do t'bje në kokë. E po më ranë në kokë që do bështi? Do qash me, oj, Elina. Në që do qaj, po do. Do m'jiki dhe mëndja pasë. Se ke mëndje ti? Kjo do të që ti ke mëndë. Ua. Ti pa për si bërë. E ma me kërë Ramira atë e Ramira nga kjo. Ku ty i bjo? Ramira është gjitha jo. Ti i bjo dhe unë aty i bjo. Jo, jo, shkura. E a shumë atë në qërë. Shkura atë tani, se atë tani kutë. Vendose atë jo, Felis. E, pokur, e, pokur Ramira. Ramira, pra, e, pokur Ramira atë. U kapë me mamë? U kapë me mire, ne me babë, babë, në zëfe, babë, që, u i një këna e. Ka qenë ati e? E pa kalamari me. Ise me gjithë t'i gabë. O mega vaj. Ise me gjyshë të skuqjes kalamari. Me këty, me gjithë të këmë. Kutin e hodhja ishje? Kurse, ma e forë, ka qenë kur ratë. Asha e, Miljano. Ti qabë? Ka ranë qabja. Ka ranë qabja nga karigja atje. Po kush era tjetër tani i kësaj radhe? Ka ra veri Vesa. Ore, priti edhe o vase na çmendet i na këtu. Po, Vesa po bën te bu. Ne po jam mësuar kështu thoshte ajo të tunde. Duk një derë ajo. Ne ishim unë te Visi, Kiçia, Angelin, edhe pa ky me 2 litra banjë si pa lart fare. Kë pjesa aty, kanë të dollapë të bëjnë tani këtu. Po. Kur e futi këtu më diç. Po, po, Igo ka më keq. E zeza. U nuk po po mora ujë u bizi kuj. A u vrave Klevis? O Klevis, më shabë vrave. Një jesë rama kohë, bine kështë. Një shë e këtu më.
Edhe atë kisha bërë, po ç'të duhet ti? Ku do po shtunde? Po jo, këtu mërzis pse kanë lënë, në vërtet pse kishin lënë letrat e bajës që lënë atje. Kje lëm to bukën gjam. Çaj, çaj. Ne jam baba shumë mirë.